Drejtoria e Shërbimit Social Shkodër në bashkëpunim me Zyrën e Punës dhe organizatën Food Bank Albania kanë marrë nismën për të ndihmuar me ushqime familjet në nevojë në rast emergjencash të bllokimit të rrugëve më gjerë. Në këtë nismë kanë kontribuar të gjithë punonjësit e këtyre institucioneve. Sipas koordinatorit të Food Bank Albania, Alfred Zefi, kjo nismë është e vazhdueshme nga punonjësit përgjatë gjithë vitit. Megjithatë, në këtë periudhë, problematikat e ndihmës ndaj familjeve më të varfra janë në fokus të veçantë. Food Bank Albania në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Shërbimit Social dhe me mbështetjen e formimit profesional dhe inspektoriatit punës, ka ndërmarrë këtë fushatë në këto tre institucione për ngritje të një sasi ushqimesh. Kjo gjithmonë në funksion të problematikave që mund të ketë dimri, të magazinimit këtyre ushqimeve dhe në një moment të caktuar t'ju gjinë në afër familjeve nevojë. Na do ta kena këtë fushatë shtrim edhe me Bashkinë Shkodër, me shumë institucione tjera, me OSHE-n, me shkolla publike dhe private të Qarkut. Ka shumë familje nevojë, por na përpiqena që me punu me familjet më në nevojë. Kjo për shkak të problematikave që krijojnë me përmytjet apo me izolimin në zonat caktuara. Në këtë nismë janë mbledhur një numër i konsiderueshëm ndihmash, të cilat do të përdoren në vazhdim për çdo emergjencë të mundshme, sidomos nëse lidhet me kushtet atmosferike. Kjo praktikë ndiqet prej kohësh dhe u vjen në nevojë grupeve dhe familjeve me vështirësi ekonomike.